Ndalisht. Mamet, hajde ma shpejt dhomës, gutë ma shpejt se kena xhirim sonte, ej. Hec shko, çka kena me morë ma shpejt? Sonte më repitetve kena. Sonte? Po. Po s'un rrinë kur një? Qysh s'un rrinë? Po me Mercedes jem, hec ma shpejt. Hajde unë po të priti hyp. S'un rrinë, kush s'ka shansa me mrri, heq. Qysh be s'ka shansa në 8 kena xhirimin, o vëlla. Po na me aeroplan si për shkollë, ja. Hajde, hajde, gutë ma shpejt, hajde, vëlla. Po s'un rrinë kur qysh? S'ki shansa me mrri. Qysh s'un rrinë? S'un rrinë, vëlla. S'ki ajo që... Shaki? O, s'jam mirë. Sadri? O, s'jam mirë, vëlla. Oh, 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 është të një. O, thërë ambulancën, vëlla, se s'jam mirë, pasha Zotin me ke stres. Mërë mirë ke? O, s'jam mirë. O, vëlla. O, thërë ambulancën, pasha Zotin. O, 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 fashtë të njime. O, Mamet. Alo, ndihma shpejt? A ka mundësi një ndihmë shpejt që të hibi përballë? Po, te rruga së jep, të te... O, ma shpejt. O, di qa pasha Zotin. O, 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 më ne më të marrë, vëlla. O, fashtë të njime, vëlla. O, O, së më O, di qa pasha Zotin. Kokë fashtë të njime. O, Zot. Hajde ma shpejt, ma shpejt. Zotri, zotri, çka ki? O, është të njime në gjoks, marë. Shtrëngime në gjoks? Po. Që sa kohë të kanë fillu? Po, start. Za stresi xhirimit. Merr frymë thellë, merr frymë thellë, hapi syt. A po të kujtohet krejt? Po. Zotni, çka të ka ndodhur? Ku jam re? Mirë është. Barrelo, një vijë venoze. Po. Po, ma shpejt. Që vetë qetësohu, qetësohu këtu. Po. Qetësohu. A të ka ndodhur ndonjëherë kështu? Po, Është hera e parë. Po, kur një jetë, po zërë stresi që. Se këtë më. A përdor terapi? Po, jo, bre. Glukoz. Mos u shqetëso se mirë je. Po, Veç qetësohu, zotni. Qetësohu, Oh. lutem. Veç qetësohu. po, s'jam. Zotni, mundohu. Mundohu mu qetësu, të lutem. A ka fillu dhimbja e gjoksit më të Po, mbaj? po, është të një më gjokë, s'kam shumë. Po, Mos u shqetëso, se tash ki me ardhë ka dalë dale me neve. Në rregull është. Barrelën. Ki mu shtri qëtu në barrel. Mos u shqetëso, kena me shku deri në spital. Kena me bo një kontroll. Të lutem lëvizjet sa ma të tolta. Hajde të lutem. Tjetrën kam O, nona. Në rregull. Shtriju ka O, dalë. pasha Zotin, ma Shtriju, shtriju. O, ma o, pasha Zotin. Shua kryt ka dal. O, Super, o. Nitrodon klometal, të lutem. o, nona, dhe. Jo, të shpak. A je mirë, zotni? O, shtrëngime në gjokë, s'marrë, o. Ne çani çani, çani, çani. Veç, shtim. Hajde se. Se gotni? Mos u shqetëso, tash ki me ardhë me neve deri në spital. Lutna. O, inshallah, më kalë. Ka dalë dalëm. Jo. Zotni, Jo. urdhno. Mirë është, mirë është. Hey, 1 2 3. Shtriju, shtriju kokën, shtriju kokën poshtë, lutem. Hajde, të lutem. Zejnë, vëna ja infuzionin aty. Zejnë, infuzionin aty janë. Rregull, se unë tash të ndreqi. Çfarë moshe je zotni? O, 32. A përdor terapi Jo, shoqëruese? jo, jo. Jo. Do të thotë ma herët nuk të ka ndodhur, është hera e Po, parë. Hera parë një. Që sa kohë të ka fillu që kjo dhimbje? O, që tash më njerë më rrugë. Shtu Mirë. kesh të shku njërë. Qetësof, tash kena me shku gradualisht oksigjenin. Që oksigjenin? Në emergjencë, lutem, lut. A pe nin vetën ma mirë? Ai. A kanë fillu dhimbjet e gjoksit me të ndal? Po, ka pak. Mirë është. Probleme me lukth a ke pas najherë? Po, asnjëherë. Jo, a? Kur e ke vizitu mjekun herën e fundit? Para 6 muaj. A je konë rregull? Po, mirë, krejt. Mirë. Parametrat për momentin i ki mirë, tash të shohim më tutje. Prej nga je? Ferizaj. Ferizajt. Çeli sytë merr frymë thellë, lutem. Edhe liroje frymarrjen. Ngadal. Ule kokën, ule kokën, lutem. Qashtu. Kështu është. Parametrat vitale janë gjitha në rregull. Hjekja oksigjenit. A po mundesh me marrë frymë mirë? Po, tash mirë. Mirë është. Se mirë i ki parametrat, dhe thot, tash vetëm për një kontroll dhe për më... Mirë është. Gjithçka është në rregull. Shumë i tash ti. A më rënë, a më rënë. Edhe pak, zotni, veç qetësofti. Se ka mundësi edhe prej stresit më ta kjo pjesë. Nuk po shohim diçka një problem serioz. Shumë i tash më tutje. Ah. Qëtur për pare se të Mujë si? Oh, më sekundë. Qëtu nali, nali dikon qëtu. Oh, oh, e, o mirë me mos janë po. Xhirimin e kom po se jem konë tu gut, për gut, se s'kam kurgjo. Do të thotë mirë je me shëndet, a? Mirë me shëndet, po ju bëj apel gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës mos e po keqpërdorni ndihmën e shpejtë. Thirrni vetëm kur keni nevojë, sepse duke e thirrë pa lidhje, ja jepni një mundësi të smutit. Këtë rast siguron unë s'jem konë i smut. Me na fal, faleminderit shumë. S'kemi çka bëjmë tjetër sen. Faleminderit shumë QKMF-së Ferizaj. Po.